do të ngritet akus penale kunder prokurorëve të pëpësës në krye me Katica Janeven, për kraje për pëpësën specialet në shtëpe. Kjo ishte vetëm një piesë e statusit të Dinevskit në profilin e ti në Facebook, i cili ishte dënuar me 4 vjetët gjysë më burg në lidhje me rastin spionje. A i shkruan se ka siguruar dëshmi se pëpësëja nuk ka pasur të drejt për të përfacuar këtë rast para gjukatës a apelit. Akë gjukimi për spionin është i pavlefshëm. PPS-ja nuk ka pasur të drejt për të marrë rastin dhe ta përfatsoj të njetin para gjukatës e apelit. Kam siguruar dëshmi për këtë, thot Dinevski në statusin e ti në Facebook. PPS-ja e kërkoj rastin spiuni me 25 mars të vitit të kaluar dhe gjatë procedurës kërkoj të ullën dënimet. Nova, tema go kontaktiraf me i specialno të javno vinitelstvo. Otu ka kratko një atëgëvorja dhe ka nema dhe gji komentirat Facebook objavite në ekstra zuznava qëtë Aleksandar Dinevski. Në rastin spionit janë akuzua 19 persona. Kra spionashe dhe zbulimit të sekreteve shtetrore, disa prej tyre dushohen edhe për shocerim kriminal, shantash, mashtrim dhe keq përdorim të funksionit të tyre. I akuzuar i parë në këtë rast Marjane Fremov u dënua me 15 mbëdjet vjetë burg. A ju akuzua se ka bërë spionash për shërbime të huaja të kundër zbulimit Ndër të akuzuarit të tjerë janë ishtë generali i grupit Luanët, Goran Stojkov, ishtë njeri u i pari i drejtsis për parandalimin e korupcionit Vanet Svetanov dhe gazetari Zoran Bozhinovski.